Në momentin që ne po flasim, po zhvillohet një takim mes, mund të themi, delegacionit të Kosovës me në krye zotin Kurti në Maqedoninë e Veriut me palën në Maqedona. Se çfarë pritet që të sjellë ky takim në një kohë që rikujtojmë se patëm edhe një incident nga me Vjosa Osmanin, pra me presidentën ku ajo po thonte në aeroportin e Shkupit dhe nuk pati asnjë reagim nga ana e kryeministrisë. Bëjmë një analizë, të lutem. Në bazë të asaj që tani më dihet, kryeministri është duke shoqëruar ministrin e jashtëm, ministrin e drejtësisë dhe ministrin e infrastrukturës. Pra janë tri çështje që do të diskutohen padyshim. Është çështja e parë ndërlidhet në aspektin infrastrukturor, po dihet që pjesa e një rrugë të re në mes lidhjes së Prizrenit me Tetovën, ku nga pala Kosovës janë kryer gjitha procedurat administrative për të shpallur të nderat për kac. Pika 2 do të jetë Ministria e Drejtësisë, ku ne kemi një qytetar të Republikës Kosovës, i cili është edhe në shtetasi i Maqedonisë së Veriut, është arrestuar me fletaresë ndërkombëtare të lëshuar nga ana serbisë, ku sipas informacioneve zyrtare tani më janë mbi 150 faqe dhe të dislokuar nga pala e Serbisë në drejtim të përfaqësuesve të Interpolit, të cilët ishin pjesë përbërëse e ushtrisë shtetërore të Kosovës për t'i arrestuar në moment që kalon konflikt në qoftë me Malin e Zi, qoftë me Kosovën apo me Shqipërinë, por që Shqipëria këtë kërkesë të Interpolit të Serbisë nuk do të zbatojë. Dhe çështja e tretë është ministri i jashtëm, ku ne patëm një incident i cili ishte për masave të gjëra që pa dyshim në rastet të tjera do kishte me shkaktuar një konflikt armatosën në mes dy vendeve, ku presidenti i Republikës së Kosovës ishte ndaluar në mënyrë arbitrare nga ana e sigurimit të aeroportit të Shkupit, ku dihet si procedura dhe protokolli i bërë dhe i ndërban nga ana e mekanizmit për kas politikë dhe protokollit të shtetit në drejtim të shtetit në të cilën ka lëvizur presidentja, pra Shkupit zyrtar, janë përfillur në mënyrë të detajuar, dhe që situata deshte apo nuk deshte eskalon në masën as të madhe sa që në aeroport është deshte ndërhyjë njësia mbrojtës së afërt policisë së Kosovës, e cila ishte në shoqërim të presidentes Osmani, sepse ka refuzuar ta skanej telefonin e saj të punës, dhe kështu dihet që telefoni i presidentës ka informacione sensitive se cenojnë dhe lëndojnë fedh sigurinë nacionale të Republikës së Kosovës, ku dihet që është mjeti punës së saj dhe ajo nuk ka pranuar që të skenohet dhe të jepet palës së paautorizuar në dorë. Dhe ato ka filluar gjithë situata kur pjesëtarët e policisë së Kosovës, njësisë së mbrojtjes së afërt, kanë reaguar, por njëkohësisht situata ishte edhe më koklavitur ku patëm ndërhyrje të policisë së Maqedonisë, të cilët ishin pjesë përbërëse e eskortës e kryqëzuesit të Maqedonisë së Veriut, ku sipas asaj që ka dihet janë zgjidhur dhe armët në drejtim të personelit të sigurisë së aeroportit, duke i ndaluar që të bëhet një presion i tillë në drejtim të presidencës së Republikës së Kosovës. Pra, summa summarum, kjo është një përmbledhje e shkurtë, por që tani më vizita e kryeministrit Kurti do ketë një efekt më të gjërë në kontekstin e marrëdhënieve bilaterale, ku dihet që subjekti politik i mbështetur nga qeveria e Kosovës vlen, është pjesë përbërëse e qeverisë dhe padyshim tani më e ka ta quajë një hisë në tortën e ndarjes së pushtetit në Shkupin zyrtar kryeministri Kurti, por që situata do të vrejhet dhe do të diktohet në javët në vim, ku dihet që pjesë përbërës e qeverisë, Maqedonisë së Veriut, kemi individ të cilët janë të lidhur ngusht me presidentin Vučić, dhe mund themi që si vazal i politikës së Beogradit zyrtar është duke shfryzuar Shkupi zyrtar, të një mëne do duhet që ti rregullojmë raportet bilaterale, të cilët ishin para incidentit, por që situata do tjetë e koklavitur se për këtë që se flet aresteve ndërkombëtar të lëshuar nga ana serbisë do të determinojnë shumë proceset të sigurisë. Zoti Shala, për qëndruar sigurisht edhe një herë tek pjesa e raporteve të Vjosa Osmanit me Albin Kurtit, një kohë që mungesa e reagimit të tij si kreu i shtetit shkaktoi pikpyetje dhe polemika të shumta, në një kohë që mbase sot besoj do të pyetet edhe nga gazetarët gjatë konferencës për shtyp. A ishte kjo një moment i dytë apo i disat nga Albin Kurti që po tregon distancimin, ftohje, një krisje mes raportit të ti me Osmanin?
pyetja, ndoshta në pyetjen e juaj mund ta nxjerrim një pyetje në më të përmbledhur, a ishte një mesazh i kurtit për zonën Osmani, sulmi që është bërë i orkestruar dhe organizuar në aeroportin e Shkupit? Padyshim si po. Mm-hmm. Sepse mos reagimi e legjitimon veprimin. Pra është një logjikë shumë e thjeshtë. Pra zotri Kurti dhe ballafaqimi që ka pasur presidenti Osmani me ministrin e jashtëm, me zonën Donika Gërvalla Schwarz, padyshim e kanë prunë një situatë të palakmueshme intervenimin e strukturave të sigurisë Kosovës për ta mbrojtur presidentin, ku për fat të keq nuk patëm as përfaqësues të ambasadës së Kosovës në udhtimin që do duhet të ishte prezent aty, nuk patëm reagim nga ministria e jashtëm, por vetëm doli reagimi pas presionit që është bërë në opinionin publik dhe politik në Republikën e Kosovës. Pra kjo pe arsyeton dhe pe legjitimon jo vetëm ftohjen, po ndarjen e rrugëve politike, sepse jemi në vit zgjedhor dhe dihet se zona Osmani ka edhe një vit të gjysmë në qendër në pushtet, padyshim influenca e saj në kuadrin të aleancës lëvizjeve të vendosur dhe partisë Guzom nuk është më atë që ka qenë më herët, dhe tani me zonja Shfaqi presidente e subjekti politik listës Guzom është distancuar nga zonja Osmani dhe tenton që ta rrugtoj rrugën e saj drejt një koalicionit më të tjeshëm, po pa zonën Osmani. Pra gjitha këto lora politike, kjene ftoja politike, ishte karakterizu më një sulëm pa precedent në detim të presidentes Osmani, sepse këtu në kupto dhe mund të vrejet edhe ftoja dhe raportet të të janë të kryuar që nga qërshori i vitit kaluar, ku zonja Osmani pati një takim me kryeministin e Diramas, për këtë çështje se avancimit të statusit të Kosovës drejt normalizimit të raportit mes Kosovës dhe Serbisë, drejt avancimit të çështje të statutit të asociacionit të komunës me shumicë serbe, ku Tirana zyrtare bëri një propozim të tillë dhe me këtë propozim është të pajtuar zonja Osmani. Pra bashkëpunimi, bashkërendimi dhe komunikimi që zonja Osmani e ka me Edi Ramën ishte një hall në sy për kryeministin Kurtit, dhe tani me lorat të tija politike, duke e shfryzua madje edhe shtetet të tjera, tenton që të përçoj mesazhe, po nikosisht të tregohet se ai është personi kyç i lëvizjeve politike brenda Kosovës, por jashtë Kosovës.